Rjetojmë trashëgimin ton kulturore dhe muzikore. Kjo ishte motoja dhe i qëllimi i Lin Festival, i cili u mbajt për dy net me radhë në fshatin turistik të Linit në Pogradec, një formë e re për të tërhequr vizitorët vendas dhe të huaj drejt destinacioneve turistike me qëllim njohjen e tyre. Për arritjen e këtij qëllimi, Lin Festival ishte konceptuar si një koncert me muzikë shqiptare dhe arbëreshe në brendësi të bazilikës, që i përket shekullit të 6. Duam të sjellim muzikën tonë të bukur shqip, të stilizuar në ritmet e jazzit, të bosanovës, të funkit, të sjellim vlerat tona të trashëgimisë kulturore. Qëndrojmë që ta bëjmë një ritual. Ndoshta të jetë 2-3 ditë apo 4 ditë dhe të ketë aktivitete të ndryshme. Jo vetëm të bëjmë koncert për të argëtuar njerëzit, por edhe të promovojmë vlerat tona historike, vlerat kulturore dhe vlerat etnografike që ne kemi në gjithë qytetin. Këngë motive shqiptare, këngë të vjetra, këngë arbëreshe, domethënë nga gjithë Shqiptaria, në mënyrë që të kemi një gjithëpërfshirje në programin tonë. Të shohin atë që ofron bukurinë që ofron Lini, bukurinë që ofron Bazilika. Krahas koncertit muzikor, ky aktivitet mblodhi në një panajir produktesh edhe artizan nga Pogradeci, Tirana dhe Kosova, në këto ditë kur fshati turistik është i të mbushur nga të huajt. Lulet janë qendra e vëmendjes, më të them. Ne jemi nga Gjakova dhe vim me punime artizanale që janë punëdore të çfarë. Në përgjithësi, është shumë interesi i madh. Një festival i këtij formati organizohet për herë të parë në Linë, fshati i cili tashmë është mjaft i njohur ndërkombëtarisht edhe pas zbulimit të vendbanimit 8000 vjeçar nga arkeologët shqiptar dhe zviceran, zbulimi i cili ka rritur ndjeshëm kërkesën për të vizituar fshatin.